Komisioni Parlamentari i Ekonomisë ka pranuar të rrisë edhe pagën e kryeministrit, ministrave dhe deputetëve. Në draftin e qeverisë, kjo kategori është përjashtuar, por se parlamentarët e konsideruan të papranueshëm faktin që një vartës të ketë ardhura më të ulta se ministrat. Ministri 075, deputeti 073, 025 të gjithë antarët e bordeve. Madje opozita e konsideroi këtë si një populizëm dhe një loj. Mosvall, kjo është thjesht një tallje, një fars e kryeministrit dhe qeverisë, thjesht për treguar që ju jeni aq të ndjeshëm për popullin edhe për administratën dhe përbuzni në një farë mënyre punën e deputetëve, sepse apo të ministrave, se në fund të fundit për çfarë tuarisim rrogat ministrave dhe deputetëve kur ata janë të korruptuar, ata rrogën as nuk e shohin fare. Por edhe pse majoranca theksoi se qëllimi është rritja e të ardhurave të administratës dhe jo e tyre, në përfundim votoi pro shtesës së pagave të tyre. Të gjithë dakord, kundra? 1. Sipas këtij propozimi për ministrat, pagat e të cilëve është 228.730 lekë do të shkojnë në rreth 318.000, ndërsa deputetët nga 156.770 do të marrin në rreth 310.000 lekë. Ndërkohë, paga e kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit shkon rreth 395.000 lekë. Hyn në fuqi menjëherë dhe i shtrin efektet nga data 1 prill të vitit 2023. Por i vetmi që votoi kundër këtij ndryshimi ishte Veta Gronshehaj, kjo pasi sipas tij gjithçka ishte që publiku të gjykojë opozitën.